Vëndet si joni ku korupcioni është, është, është një vetit më të lartë, a ku evazioni fiskale shumë i lartë, kur kompani ndërtimi 29% të tyre nuk justifikojnë investimi që i bëjnë me të ardhura që kanë, normal që qeveria duhet të shkojnë në lesi fiskale pasi është e pa aftë që të manajgjoj këtë shkallë të lartë korupcioni. Kështu që ullja e të atim fitimit, lesia fiskale absolutisht që të qonë në ulljen e, e, e evazionit fiskal që për Shqipërinë është shumë në vëdheshme, pasi base edhe 50% e ekonomija është evazive. Këshu që një biznes më mirë paguaj, incentivohet me, me taksa të ulta, që aji, aji tatimori, mos i shkoj më të shkojmë të dera, pasi normal është kosto, kosto që do paguaj më shumë më mirë shtetin, apo, apo uh, uh, tatimorin e korruptuar, që kërkon ditë shka, që ta fshe tatimin. Kështu që uh, edhe iniciativa opozitës për ullin e tatim fitimit, base edhe incentiva në edhe mekanizma specifik për të vëshën, pasi jemi nivellit shumë të arda, kemi Gjermanin që ka ullur të vëshën në 16%, pra uh, sidomos në, në, në periuda pandemije, sidomos në momente kur raportohen vetëm nga maj të tori, 4.900 bizneset në byllura, dhe më thon, uh, në Shqipëri, ku nga këto 1.600 biznes janë të mjullur anë Tiran, absolutisht që duhet një, jo, jo vetëm letësi fiskale, por duhet edhe ajo ndima ekonomike që shumë vënde, unë kam një grafik që është bërë dhe modës që i marrë me vetë dhe në këto grafikët, ndima për paketën, paket, do në paketa e luftës që e qyti kërë në atë periud, ne kemi, ne kemi, po të shovësh, kemi nivellet më tulta të të ndimës, të ndimës që i bëhet biznesit. Pra, që ndohë, tjetër të 6 milion, dërkoj që Macedonia është 62 dy Bosnia 77, Kosova 93 milion, dhe Serbia është 160. Mirë, kjo varë dhe nga bugjeti i shtetit? Jo, asërti që e varë në proporcion, po nuk ka munguar bugjeti, sepse ti e qonë borgjë nga 68% në, në, në 80.9% sot. Pra, merë para, i shpërdoron në koncesione për për që të gjithë e dim, edhe nuk ndimon bizneset. Dhe tani, ke përballesh fak, me faktin që 4900 biznese në 6 muaj i ke inaktiv. Pra 5000 biznese, tash zojmë për 3, mos bëjmë përmend se bëjmë gabime, shkon 3 herë 5, 5 1500 uh, të punësuar që ti i ke kontingjent për ndihmë ekonomike edhe ndihmë sociale.